Shporton me gjësande ushqimore e higjenike mbushe. E pagesën erdina Laqa nga Shqipria në këtë market gjerman mund të bëj vetëm me këtë kartel të veçantë për azil kërkuesit në Gjermani. Me të u pajis me njerë, po sa yrën fuqi, rregulloria re që lejon emigrantët të tërheqin vetëm shuma të kufizuara parash e cilat nuk mund t'i transferojnë jashtë vendet. Kjo politikë re nuk është as pak penges për mirëqenjen e nënës dhe familjes së saj. There are half money and half cash. Ka gjysmën e parave dhe gjysmën në cash. Me e parat në kartë mund të blej ushqim dhe me gjysmën tjetër mund të blej atë që më nevojitet për vetën dhe fëmijët e mi në çdo dyqan. Por jo çdo migrant e ka mirëpritur këtë ndryshim të qeverisë, e cila nuk ka pajisur të gjitha dyqanët me këtë sistem të ri kartelash. I tried to buy in a shop. Unë u përpoqa të blej në një dyqan dhe më thanë se kjo kartë nuk është partneri ynë, nuk mund të blesh me të këtu dhe gjithashtu nuk funksionon në të gjithë Gjermaninë. Edhe grupet e avokatëve të emigrantëve e kanë kritikuar rregulloren e re si diskriminuese, pasi sipas tyre do të veçojë të ardhurit duke u vështirësuar rrugën e integrimit në shoqërinë gjermane. Ata duan të shqetësojnë njerëzit dhe duhet thënë shumë qartë se njerëzit vinë këtu për shkak të luftës civile dhe përsekutimit. Ata nuk do të ndalen nga një kartë pagese. Sipas një drejtuesi të strehimorrës lokale, nga rreth 400 alzil kërkues që ishin planifikuar të merrnin kartat e pagesës në dhjetor, më shumë se 50 i thanë jo, dhe kjo edhe me çmimin e largimit nga Gjermania. Shumica prej tyre qytetar nga Maqedonia e Veriut dhe Gjorgjia.